Shqipëria e mori kryesinë e CCP-së në një moment shumë të rëndësishëm për rajonin tonë dhe vetë organizatën. Dhe në këtë kontekst, në Bukuresht, theksova vendosmërinë e vendit tim, që nën moton Regional Ownership in Action dhe me një kalendar ambicioz aktivitetesh, të forconte më shumë rolin rajonal të CCP-së, të promovonte dialogun mes anëtarëve të saj, si dhe të konsolidonte rëndësinë sektoriale të organizatës. Sot, pas një viti, kur Kryesia e Radhës së Shqipërisë po mbyll agjendën e saj një vjeçare, vlerësoj se fal bashkëpunimit të shkëlqyer me trojkën e CCP-së, Këshillin e Bashkëpunimit Rajonal, si dhe me të gjithë pjesëmarrësit e CCP-së dhe partnerët europian, është bërë mundur përmbushja e agjendës dhe avancimi më teshëm i objektivave parësor për nxitjen e bashkëpunimit rajonal dhe zhvillimin e rajonit. Gjatë kryesisë radhës së Shqipërisë, në fokus të veçantë kanë qenë mirëqeverisja, lufta kundër krimit organizuar dhe korrupsionit, zhvillimi infrastrukturor dhe energjetik i rajonit, si dhe çështje të tjera të lidhura me drejtsinë dhe sigurinë. Zonja dhe zotëri, dëshiroj të theksoj që në fillim se Shqipëria është e dedikuar dhe beson fort se bashkëpunimi rajonal dhe marrëdhëniet e fqinjësisë mirë janë shtylla që garantojnë paqen, sigurinë dhe stabilitetin e rajonit tonë. Por gjithashtu jemi të ndërgjeshëm se ato janë edhe parakushte për integrimin e të gjitha vendeve të rajonit në Bashkimin Evropian. Që nga qeshori vitit kaluar, kam konstatuar me kënaqësi intensifikimin e kontakteve, shkëmbimeve dhe vizitave mes vendeve tona në të gjitha nivelet, çka dëshmon vullnet dhe dëshirë për të zhvilluar më tej bashkëpunimin dy palësh si dhe zhvillimin e rajonit. Dëshira dhe pritshmëria ime dhe besoj e të gjithë këtu prezent është që kjo dinamik të vazhdoj aty ku është shfaqur si dhe të shfaqet aty ku ka munguar.